lexojmë disa pasazhe dhe doja komentin tënd që janë komprometuese dhe janë edhe ato pjesa më e rëndësishme e dosjes. Pjesa e parë lidhet me një moment, ti besoj e ke të qartë se duhet ta kesh dosjen aty, besoj në celular. Momenti kur në datën 23/5/21 në orën 11:30 shtetësja Belinda Balluku i dërgon në shtetasit Ervis Berberi mesazhin kur do ta hapësh llogaran se plasa. Në orën 22:52 Ervis Berberi deklaron kur të miratoj rejda formatin DST të reja në përputhje me ndryshimet e EVKM, se varianti ynë s'ka DST tip, s'të ka thënë gjë Arta se i kam thënë që para 10 ditësh që nuk publikojmë dot gjë pa DST, po me sa di as VKM-ja nuk është miratuar. Tani, ky komunikim, kujtim, do të thotë çfarë është për ty? Tani, ky komunikim, siç edhe ju e thatë, bëhet fjalë për datën 23 maj 2021, është gati 2 muaj pasi është anulluar tenderi i parë, dhe po pritej hapja e tenderit të dytë. Sigurisht në rastin konkret janë disa procedura. Do të thënë, më fal, kur thot këtu do hapësh llogaran, do hapësh tenderin, jo. Po. Jo puna. Këtu është komunikimi për tenderin, sepse tenderi do edhe disa muaj të tjerë derisa të shpallet fitues kompanitë turke. Në rastin konkret, ministra i kërkon varësi të saj kur do hapet tenderi i ri i llogaras, sepse ato i tunelit llogaras, ata kishin diskutuar në komunikimet e mëparshme, kishin diskutuar që tenderi i ri duhet hapej sa më shpejt edhe që të mos të digjnin afatet e ankimimit për tenderin e parë, të paktën kështu nënkuptohet nga biseda, dhe ky komunikimi i zonjës Balluku bëhet fjalë për hapjen e tenderit të ri, jo për fillimin e punimeve. Punimet do nisin disa muaj, domethënë fituesi i ndërtimit të tunelit llogaras do të jetë disa muaj më vonë, që ne besoj do ta cekim. Vazhdon mesazhi që është një marrëdhënie kështu personale pasaj, shoqërore, i dashur Visi, marrëdhënia jonë ka kaluar ups and downs shumë herë, por e rëndësishme është që unë ty të konsideroj një nga personat më të afër, ndryshe nga herët e tjera, këtë herë po t'jap diçka nga e cila varet e ardhmja ime e jote dhe shumë të tjerëve që ndodhen për qark nesh. Në rast se do dështoj në këtë detyrë të re, të siguroj që do ishte një goditje madhe për mua dhe dështimi ka të bëjë me punët, deadlines-et dhe deri tek marrëdhëniet me njerëzit dhe fjalët që do qarkullojnë. Dua të marrësh shumë seriozisht, dua të reflektosh mbi të dhe hëna të jetë një stage i ri i jetës tënde profesionale. Hermetizëm, asnjë takim, asnjë premtim të jesh prezent në çdo kantier, të mos marrësh vendime pa konsultim, mos më zgjenje, të gëzosh sapo e more